Mirëmëngjes Loneta, mirëmëngjes Enaldo. Këtë dohën do të flasim për disa studime të fundit që janë kryer për COVID-19, për pandemin COVID-19. Një studim do të fokusohemi fillimisht tek një studim i kryer në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga shkencëtarët zyrtar të Departamentit Amerikan të Shtetit. Nga ky studim ka rezultuar ose ka dalë në përfundimin se doza përforcuese dedikuar vetëm variantit Omicron nuk është dhe aq shumë e nevojshme. Ky studim është kryer tek majmunat, të cilët kishin marrë të dyja dozat e para të vaksinës Moderna. Një pjesë e majmunëve të marrë në studin kanë marrë si dozë përforcuese vaksinën e prodhuar nga Moderna vetëm për variantin Omicron, ndërsa pjesa tjetër e majmunëve është injektuar me një vaksinë Pfizer AstraZeneca, pra çdo lloj vaksine tjetër që është në treg për variantin për virusin COVID-19. Dhe nga ky studim ka rezultuar se si ata majmunë, të cilët kishin marrë një dozë dedikuar variantit Omicron si dozë përforcuese, dhe ata majmunë që kishin marrë një vaksin tjetër, qoftë Pfizer, Johnson & Johnson, AstraZeneca, në rezultuan se kishin të njëjtën përgjigje imune, pra të njëjtën nivel antitrupash. Dhe prandaj shkencëtarët amerikanë nënvizojnë se një dozë tretë përforcuese vaksinë dedikuar vetëm variantit Omicron nuk është dhe aq shumë e nevojshme. Por nga ana tjetër, dy kompanitë e njohura të prodhimit të ilaçeve Moderna dhe Pfizer janë duke kryer studime dhe hulumtime dhe kanë deklaruar se në javët në vijim do të nxjerrin edhe një vaksinë dedikuar variantit Omicron. Pra, nuk dihet ende nga të dhënat e publikuar nëse ky studim do të tregoj vërtet a është e nevojshme apo jo një dozë tretë përforcuese për variantin Omicron. Ndërkohë, një studim shumë interesant është kryer edhe nga revista prestigjioze ndërkombëtare The Lancet, e cila ka deklaruar se ka treguar shifra apo të dhëna sa i përket nivelit të infeksionit në rang global nga 30 nga 1 janari 2021 deri në 30 shtator të 2021-shit. Ky studim në fakt është shtrirë në 177 vende të botës dhe ka rezultuar se niveli i infeksionit në rang global ka qenë 433 për 1000 banor. Por The Lancet një rëndësi të veçantë ka kushtuar edhe Ballkanit Perëndimor, ku ka nxjerrë të dhëna se e përket Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut, Serbisë, por edhe Malit të Zi. Dhe nga të dhënat në rezulton se Shqipëria renditet në vendin e 9 sa i përket dy kontinenteve, Europës dhe Azis për nivelin e lartë të infeksionit. Pra, Shqipëria futet në zonat me risk të lartë të nivelit të infeksionit. Nëse i referohemi shifrave, do të shikojmë që Shqipëria ka patur një nivel infeksioni prej 870 për 1000 banor. Ndërkohë, Maqedonia e Veriut renditet në vendin e 15, Bosnia e Hercegovina renditet në vendin e 10, Serbia renditet në vendin e 19. Pra, nëse bëjmë një krahasim të Shqipërisë me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, do të shikojmë që Shqipëria gjatë kësaj periudhe ka patur një nivel shumë të lartë infeksioni. Ndërkohë, vendet e tjera që kanë patur një nivel të ulët e infeksioni ose një nivel normal infeksioni në krahasim me vendet me rrezik të lartë, na rezulton që janë Finlanda, Gjermania, Izraeli, Slovenia, Slovakia dhe Rumania.